na qeshin shumë bakshish edhe tash nuk e disha, thësha, unë nuk e disha sa bojnë ato paret. Vishin edhe fëmija që qenë pare, dasmën e parë në Maqedoni që e kom pas, sa shumë pare mërë pas kanë këta dhe fëmijët po qesin paret letrës. Atë ishin kon ka 10 cent letrës, edhe ashtu na e moshëm një thes me pare këna mush, kur ndajtëm ka 80 euro, diçka që shtu na ra për se cilin, edhe babi në atë kohë vike me mundas, ma thëke, ka po shkojmë për blejmë një kersh tash. Bakshish ma të vogël ka pas që s'kena marrë heq, zero. Te përmende pjesën e dashmave në Maqedoni. Sa e vren dallimin mes dashmave atje dhe dashmave të në Kosovë? Dasmat kudo që janë shqiptarët, dhja që ndezet atmosfera, bëhet shumë mirë. Po shqiptarët Maqedoni janë, e dojnë muzikën shqip shumë, e vlerësojnë shumë. Te na ka nisë mu bë pak një farë, po mënej që shumë dasma dhe ka nisë mu bë pak bajat njerëzit, pak po pritojnë me shku në për dasma, edhe pezojnë si obligim. Në Maqedoni, mduke se vinë shumë e qef në dasëm, dhe që kjo është dallimi, mduke që vinë kur të vinë musafirë, të vinë me shumë energji pozitive. E të na shqiptarët në Kosovë më duket pak ka fillu ajo muzbeja, ajo dëshira me shku me një dasëm, ma shumë e kanë marrë si obligim. Sa e vrenë, se tash te ma e vrenë mas shumë të këtë pjesës e jenë çdo det, nashta pjesë e dashmave, arjenqeve familjare, a mënën që si na në Kosovë, jenë ato i lëmë pak anash që të sene. Ose nëse e bojna duhet me patjetër me bojnë i dashëm të madhe, ose nuk e bojna heq. Po, është një fenomen kështu që është të ndodh, po o dikush që pëthu e ban tepër, edhe ban shumë luksoze, ose dikush e len nuk ban heq dasëm. Ndërsa në Maqedoni, krejt bojnë dasëm. Do me thonë, me sa e dion, krejt me dasëm martuhen. Është ajo, tash po mënej, se cili ko atë punën e vetë, i din kushtet e veta, unë mënoj që dasmat traditat nuk do të me hup, sidomos neve që na konvenojnë. A vim se po të konvenojnë për vete? Jo. Po mënej që për një me, është diçka që nuk do të me hup traditat tona, se që kjo na veçon, po mënej, me shku me marrë nusën me tradita, me shku me arë nusja në restorant, me bo dasmën, me ftu dashamir, që kjo është ajo që neve gjithmonë ka karakterizu si popull, kështu që menoj që do të me vazhdu. Në fillimet e tua, në dasma në Maqedoni, a ka pas në një rast që tu ka duk shumë interesant? Ose se na tashmove që dina që a ne i bojnë krejt ndryshe, edhe paraqitja e nuseve është krejt ndryshe prej neve që i bojnë dashmat në Kosovë. Çka ka një diçka që të kalon për shtypje ose ke thonë wow, atë edhe çto e posh? Është interesant se në fillimet e mia, do me thonë, ka pas shumë gjana interesante që kom po. Gjithçka të duk interesant. Po. Sidomos aty ta tregoj një histori, na qeshin shumë bakshish, edhe tash nuk e disha, thësha, unë nuk e disha sa bojnë ato paret. Vishin edhe fëmija që qenë pare, dasmën e parë në Maqedoni që e kom pas, edhe thësha, sa shumë pare mërë pas kanë këta dhe fëmijët po qesin paret letrës. Atë ishin kon ka 10 cent letrës, edhe ashtu na e moshëm një thes me pare e këna mush, kur e këna këqyrë, kur ndajtëm ka 80 euro, diçka që shtu na ra për se cilin, u konë shumë me kesh, kështu se edhe babi në atë kohë vike me mundas, ma thëke, ka po shkojmë për blejmë një kersh tash. Edhe kur i po ma është të në fund që janë pak se ato paret ishin ndryshe prej neve, po tash është interesant se në çdo dasëm që shkoj nuk ka dallim prej Kosovës. Vetëm çka më duket halo ma mirë që janë të organizu. Është një farë, do më thënë nusja është shumë moderne, dhëndri, familja, atmosfera është në kulm, do më thënë nuk di ma mirë, nuk ka dallim prej Kosovës. Ma herët ka pas, ndoshta kur janë nda burra e gratë, ka pas ndasi, po në qëtë periudhë që që kam dasma edhe për vitet tjera të rezervune, nuk ka dallim. Nuk vren dallim. Ti e përmend në pjesën e bakshishit, vetë tregove. Jo më ka du me të pyet, nashta që kësë kohën në bakshishi ma i vogël, po cili nashta kohën bakshishi ma i vogël që e ki marrë në herë, ose edhe bakshishi ma i madh që e ki marrë në herë? Bakshish ma të vogël ka pas që s'kena marrë heq, zero. Do më thonë, ka pas, nuk kana gjegjë, se ka pas dasëm që hiç s'kena marrë bakshish. Po, mas shumë ti nuk di sa më tha, nuk është që marrëm shumë bakshishe, na është edhe që i në orkestër shumë e madhe, edhe kur ndohen, nuk është që na mesin shumë, po më tregu drejtën Arianit nuk bazonën bakshish, kom tregu dhe ma herët, unë mënuna çmimin me marrë aq sa menoj që është
në përputhje me krejt na që ka mujna me ofru si orkester, jemi 8 antarë shkujmë, kështu që menoj që nëse unë kisha dasht me këqyr anën e bakshishit, unë kisha shku vete treta, që shkujnë shumica edhe i kishëm do bakshishit, kisha marrë bakshishe ma shumë. A kishe shku ndashtë me naj kolegë, shtu me knu bashkë, ose atë ka ra me shku me kolegë me shku në përdarshë, me knu bashkë? Po, më ka ndodhë që dikush ka dash me marrë dafinën me orkester, se unë pa orkester nuk shkoj kështu në dasma, performoj veç me orkestrën tem, po ka dash zoti dasmës me pas për shembull edhe Bekim Kumanovën, ai ka ardhur ka knu me orkestrën tonë, kemi bashkëpunime të tilla, po në përgjithësi e kam unë vetë që e moj dasmën me grupin tem.